nisur viti akademik për gjithë studentët ditën e sotme? Kemi një problem me audion me Klodi, nuk e dëgjojmë mirë. Klodi, nuk të dëgjojmë mirë. Ritentojmë dhe njerë të lidhemi me kolegen Klodiana Agjiaj në mënyrë që të informojmë se çfarë ndodh me studentët e Durrësit në ditën e sotme në nisjet e vitit të ri akademik. Këto janë pamjet që kolegja Agjiaj ka përcjell vetëm pak minuta më parë në redaksin tonë. Mbi 20.000 studentë për herë të parë do të ulen në auditore. Është ky informacioni, por në qarqe të ndryshme të vendit ka probleme me dek të ndryshme. Shkojmë tek kolegu Fatmir Popja. Fatmir, përshëndetje. Si ka gjetur studentët viti i ri akademik në qytetin e Elbasanit? Ju përshëndesim nga Universiteti Aleksandër Gjuvani i Elbasanit, një prej universiteteve më të rëndësishme të vendit tonë, ku ashisin gjitha universitetet e tjera, ka filluar viti i ri akademik. Pavarësisht pritshmërive i jashtëzakonisht të larta, gjithsesi edhe ky vit ka nisur mbar në Universitetin Aleksandër Gjuvani, ku ka patur një fluks të konsiderueshëm, por jo ai që pritej në këtë vit të ri akademik. Sipas informacioneve zyrtare nga rektorati i këtij universiteti, gjatë vitit të ri akademik 2024-2025 ka disa arritje të shënuara për sa i takon regjistrimit të studentëve edhe në disa programe. Citoj deklaratën zyrtare të rektores së këtij universiteti, sipas cilës rritja më e madhe për vitin akademik 2024-2025 ka Fakulteti Ekonomik dhe Fakulteti Shkenceve të Edukimit Levijet, një interes në rritje për programet e studimit, biznes, financë, ekonomia dhe drejta dhe mësuesia për arsimin parashkollor. Ndërkohë, sipas kësaj deklarate, bëhet e ditur që disa nga programet e studimit, për cilat ka interes të lartë dhe që shënojnë një numër të lartë regjistrimesh në nivel institucioni, janë ato të shkencave mjekësore, teknike, teknologjia informacionit, edukimi fizik dhe sportet, si dhe disa programe me karakter profesional. Dërsa për dy programet tjera prioritare, siç është mësuesia biologji, kimi dhe matematik, fizik, për një numër studentësh do të jepen bursa të financuara nga qeveria shqiptare. Ndërsa një tjetër rrisi në Universitetin Aleksandër Gjuvani gjatë vitit akademik 2024-2025 është regjistrimi i studentëve që vinë nga Preshevë. Pra për herë të parë do të ketë studentë që vinë nga Preshevë dhe kjo ka të bëj edhe me forcimin e rolit të Universitetit Aleksandër Gjuvani si një qendër edukimi për të gjithë shqiptarët ku do ndodhen. Ndërkombëtarizimi do të mbetet një nga prioritetet kryesore të këtij universiteti gjatë këtij viti akademik, lezirimi bashkëpunimeve me institucionet më prestigjioze europiane. Por duke u kthyer të një problematike me cilën përballet Universiteti Aleksandër Gjuvani gjatë gjithë këtyre viteve për sa i takon studentëve të cilët ndjekin degët e mësuesisë, kjo lë shumë për të dëshiruar. Janë degët më pak të kërkuara, Fatmir? Këto është, ka qenë një traditë në Elbasan që kanë qenë degët më të frekuentuara, degët e mësuesisë, por prej disa vitesh ka një bojkot të këtyre degëve. Si vjet nuk jepen shifra zyrtare ende nga Universiteti Aleksandër Gjuvani, por ka një numër shumë të vogël studentësh të cilët kanë preferuar që të ndjekin degët e mësuesisë. Dhe ajo që mbetet shumë shqetësuese është ka interes të jashtëzakonshëm për sa i takon degëve në shkencat teknike mjekësore, në drejtësi, në ekonomi, në inxhinieri, në teknologji informacioni dhe kudo, por nuk ka mësuesi. Pra, kush do t'i përgatis këto nxënës për të ndjekur tek të tilla kaq prioritare dhe kaq të kërkuara nga tregu i punës? Pra, është një problem që kërkon zgjidhje jo vetëm nga universiteti dhe ministria e arsimit, por edhe nga qeveria, sepse në një të ardhme të afërt mund të përpadhemi me një nga problemet më të mëdha, siç është arsimi, mungesa e arsimtarëve si për arsimin fillor, po ashtu edhe për arsimin e detyrueshëm dhe atë të mesëm. Dakor, faleminderit Fatmir për informacionet që përcolle nga kolegu Fatmir Popja në Elbasan. Shkojmë edhe njëherë te kolegja Klodiana Agjiaj.